Fotografia është dashuria e pare Laurës dhe ajo është punësuar për të fotografuar një grup nxënësish të shkollës. Gjatë kësaj detyre, ajo ndeshet me një vajzë të vogël që duket se mban sekrete brenda saj. Kur Laura i afrohet asaj, gishtat e plagosur të vajzës e bëjnë atë të hulumtoj më tepër se çfarë i ka ndodhur. Ndërsa Laura shikon të fotografit që zbukurojnë murin e dhomës së saj të studimit, të cilat përshkruajnë lindjen e diellit në shkretëtirën e Saharas, stilet arkitekturore neoklasike të Athinës dhe bukurin eterike të Cirihut, ajo kupton se këto fotografi përfaqësojnë identitetin dhe pasionin e saj. Kur Laura u martua me burin e saj, ai admiroi thellësisht artin dhe interesat e saj. Ai vazhdimisht shprehte besimin e tij se ajo do të bëhej një fotografe e suksesshme një ditë dhe inkurajonte që të fokusohej në karrierën e saj. Megjithatë, me kalimin e viteve gjërat ndryshuan. Tani Roger nuk e shikon me pasionin e Laurës si asgjë më shumë se një kalim kohe. Ai do t'i kujtonte se vetëm pasioni nuk i paguan faturat, duke theksuar se nëse donte ta mbështeste, duhej të dilte dhe të siguroi jetesën. Laura u përpoq të punojë në një firmë të vogël private për një muaj, por nuk ia doli dot. Si pasoi, Laura la punën e saj dhe filloi të pranojë oferta për sesione fotografike për dasma dhe ngjarje të tjera sociale. Pasioni i saj për fotografi nuk u shua kur. Ajo e pëlqente atë që bënte, por kjo nuk ishte sjell as pasuri apo famë. A kishte një qëllim për të ndjekur diçka që nuk do të sillte njohje apo sukses financiar? Po, ka një pikë, tha një zë brenda zemrës së Laurës me vendosmëri. Ka një arsye pse po e bëj këtë dhe nuk duhet të ndalesh. Të paktën jo tani. Kështu duke lënë me një anë shqetësimet e saj për të miliontën herë që kur Roger pushoi së vlerësuar talentin e saj, Laura u kthye në laptop dhe rifilloi të aplikoi për punë si fotografe. Atë natë ajo hasi në një shpallje pune për të fotografuar një grup nxënësish të shkollës. Të nesërme në mëngjes ajo mori një email që i udhëzoi të vizitoj shkollën të ejtën e ardhshme. Atë ditë ajo shkoi plot emocione në shkollën ku duhej të fotografoj fëmijët. Laura filloi të vendoste kamerën e saj dhe të rregulloi ndriçimin për të siguruar fotografitë përsosura. Gjatë një fotografie prof, ndërsa Laura shikonte në kamerë, ajo vuri re një vajzë të vogël, jo më shumë se 10 vjeç, duke hyrë në sallë dhe duke ulur në stolin e rregulluar për setin fotografik. Vajza ngriti kokën për të parë Laurën, por heshti. E shqetësuar, Laura ju afrua dhe e pyeti: "A je mirë?" Vajza vazhdoi të shikoj në preherin e saj. Laura u përkull për të përballur me të dhe buzëqeshja e saj u zbe kur vuri re mavjosjet e freskta të erta dhe shenjat e prera në kishtat e vajzës. Vajza me nxitim fshehu kishtat në xhepat e xhaketës, duke kuptuar se vështrimi i Laurës ishte ngulur mbi to. E tronditur dhe paaft për të kuptuar se si kishtat e një vajze të re mund të dëmtoheshin kështu, Laura tha: "Kush të ka bërë keq? A ka ndonjë gjë që do të më thuash?" Vajza tundi kokën, por Laura pa ankth dhe dhimbje në sytë e saj. Kur vajza hoqi nga dalë duart nga xhepi, sytë e Laurës u përlotën. Nuk ishin vetëm gishtat e vajzës që ishin mavijosur, pëllëmbët e saj mbanin gjithashtu shenja gërvishtjeje. Për para se vajza të mund të përgjigje, një lumë studentësh dhe mësuesish hynë në auditor, duke e kthyer vëmendjen e Laurës përsëri te kamera e saj. Megjithatë, zemra e saj vazhdoi të rrihte shpejt. Ajo e dinte se nuk do të qetësohej derisa të zbuloj se çfarë nuk shkonte me Alën. Ala ishte mahnitse me kaçurela të arta dhe sy blu që e bënin të dukej si një kukull Barbie. Laura imagjinoi atë si modele për një nga portretet e saj. Por pse sytë e Alës dukeshin kaq të dëshpëruar? Edhe pse shumë fëmijë priren të jenë të turpshëm dhe të pasigurt përpara objektivit, Laura e dinte se ky nuk ishte rasti me Alën. Vajza e vogël duke thellësisht e shqetësuar dhe tmerruar për diçka. Laura kuptoi se nuk ishte e drejtë të merre me çështjet personale të një vajze që sapo kishte takuar disa minuta më parë. Megjithatë, ajo ishte e vendosur ta ndihmoj Alën nëse ishte në telashe. Laura donte të takohej me policinë ose një mësues dhe të pyeste nëse gjithçka ishte në rregull me vajzën e vogël. Fatkeqësisht e prekupuar me sesionin fotografik, ajo nuk mundi të bëj këtë. Gjatë udhëtimit të saj në shtëpi, Laura nuk mund të hiqte Alën nga mendja. Ajo deshi t'i tregoi Rogerit për të, por nuk kishte asnjë kuptim. Ai nuk ishte i ndjeshëm.
Mbrëmjen tjetër Laura u gjen në një park me aparatin e saj, duke kapur natyrën, ndërsa nëna dhe fëmijët luanin rreth saj. Pasi mbaroi, ajo bëri një shëtitje të qetë drejt një pasazhi nëntokësor që lidhte parkun me rrugën kryesore të qytetit. Teksa doli nga pasazhi, një zë i ëmbël dhe tingull ritmik të dikujt që luante në kitar tërhoqën vëmendjen e Laurës. Ajo pyeste veten se kush ishte. Kur Laura hodhi syt në pasazh, ajo zbuloi se ishte Ala, një vajzë vogël e veshur me një fustan me lule, duke i rënë kitarës. Laura i bëri me dorë saj dhe Ala ngriti syt. Megjithatë, sapo telefoni Laurës filloi të cingroi dhe ajo ishte prekupuar duke kontrolluar, Ala u zhduk në mënyrë misterioze. Laura kërkoi të gjithë vendin, por nuk e gjeti. Ai ishte e gjitha në mendjen e saj. Ai ishte ajo me halucinacione. Jo, kjo nuk ishte e mundur. Përfundimisht, ajo ndjeu se diçka nuk shkonte me vajzën. Kishte vetëm një mënyrë për ta zbuluar dhe vendosi ajo. Ajo do të takonte sërish Alën dhe do të bënte shumë shpejt. Të nesërme në mëngjes, Laura shkoi me makinë në shkollën e Alës dhe informoi mësuesin e saj të klasës se ajo duhej të bënte disa foto vetëm me disa nxënës, sepse fotografitë e tyre nuk kishin dalë të mira. Kur ishin vetëm, Laura vuri rema vjosje të reja në pëllëmbët e Alës. Këtë herë, ajo ishte vendosur të zbuloj se çfarë nuk shkonte me të. Zonjusha Laura, a keni mbaruar? Nëse po, a mund ta kthej Alën në klasë tani? Mësuesja klasës së Alës hyri në dhomë. Ne të gjithë po e presim atë. Duhet të fillojmë mësimin. O po, po, të lutem, u përgjigjë ajo me një buzëqeshje të detyruar. Laura kishte humbur edhe një herë një mundësi për të zgjedhur misterin e mavjosjeve në duart e Alës. Ndërsa po kthej në makinën e saj, një ankth i çuditshëm pushtoi zemrën e Laurës, po sikur të mos mund ta shpëtonte Alën nga jeta e saj mjerueshme. Nga ajo frikë, një ide e çmendur e dobishme i doli në pa. Laura vendosi të priste që të përfundonin mësimet e Alës dhe kur pa vajzën duke u larguar, zgjodhi ta ndiqte. Ajo vuri re Alën duke hyrë në shtëpi të vogël, por komode me gardhe të gjëra dhe një kopsht të bukur. Laura qëndroi në makinën e saj duke menduar se çfarë të bëjë më pas. Pa pritur, ajo pa Alën të dilte nga shtëpia, e veshur me tuta të vjetra, jeans dhe duke mbajtur gëshë. Ajo marshoi në kopsht dhe filloi të krasiste shkuret e trëndafilave. Laura vuri re se Ala nuk kishte veshur doreza, gjë që e bëri të kuptoj se si kishte marrë të shenja dhe mavijosje. Ala i kishte gërvishtur veten për shkak të gjembave të trëndafilit. Pikërisht atëherë Laura doli nga makina e saj dhe vendosi të fliste me të. Pse një 10-vjeçare si ajo punonte në kopsht me një herë pas kthimit nga shkolla? A nuk kishte të rritur në shtëpi? Ala ngriti syt lart për pak kohë, pastaj u kthye te trëndafilat. Çfarë po bën këtu? Pyeti ajo duke ngulur syt e trëndafilat teksa i krasitte. A mund të ju ndihmoj? Pyeti Laura. Ti je e lënduar. Sepse askush nuk dëshiron të më ndihmoj, tha Ala ndërsa ndaloi krasitjen. Gjëra të këqija, Ala pohoi me kokë. Të gjithë në shkollë tallen me mua, ata nuk duan të jenë miqtë e mi. E po mendoj se mund të jem shoqja jote, tha Laura me shkëlqim. Në atë moment, Ala nuk i mbante dot lotët. Ajo filloi të qaj dhe ndau historinë e saj të rënd me Laurën. Para se të kuptonte, edhe Laura po qante. Prinderit e Alës kishin vdekur vite më parë në një aksident fatal. Ajo u rrit nga gjyshërit e saj, por për fat të keq, ajo humbi gjyshen e saj një vit më parë. Gjyshi i saj ishte ende i tronditur nga vdekja e gjyshes dhe shëndeti i tij nuk ishte në gjendje më të mirë. Ai kishte pasur një goditje në tru dhe tani ishte i shtrirë në shtrat. Ala ishte vetëm 10 vjeç, por ajo kuptoi se nëse gjyshi i saj nuk shërohej shpejt, ajo do të vendose në kujdestari. Trëndafilat rros, të kuq dhe të verdh në kopsht i kujtuan gjyshit të Alës, gruan e tij të ndjerë, dhe i sollën kushllim duke i ditur se ajo ishte ende me të në zemrën e tij. Kur lulet filluan të thaheshin dhe askush nuk kujdesej për to, Ala mori përgjithsinë sepse shëndeti i gjyshit të saj po përkeqësohej. Ai kishte frikë se mos e humbiste atë, kështu që u kujdes për trëndafilat e mbjell nga gjyshja e saj e ndjerë, si çdo bënte çdo mendje fëmije. Ajo gatuante, pastronte, bënte gjithçka e vetme, prandaj edhe kishte shumë lëndime në trup nga punët e rënda. Ai e kujdesur për veten, pyeti Laura habitur ndërsa ngushëlloi vajzën. Ala pohoi me kokë. Unë di të gatuaj, tha ajo dhe gjeta librin e vjetër të udhëzimeve të gjyshes. Ajo shkroi rregulla se si të kujdeset për bimët e saj. Çfarë dëshiron të bëhesh kur të rritesh, Ala? Një këngëtare, ti biesh asaj kitare apo jo? Pyeti Laura me një buzë qeshje. Muzika më ndihmon. Nuk shoh ëndra të këqija dhe nuk qaj kur bije kitarës. Kam luajtur edhe për gjyshin dhe e ndihmon të flej.
Nëse nuk i bi kitares, mërzitem shumë dhe ndjehem e vetmuar. Laura e mbajti Alën pranë dhe i tha, ti do të jesh mirë, Ala, do të të ndihmoj mirë, gjithçka do të jetë mirë. Laura e kuptoi se Ala ishte në depresion, e raskapitur dhe pse ishte vetëm një fëmijë i njom. Hidhërimi i humbjes së prindërve dhe gjyshes e kishin rënduar vajzën. Kështu, Laura vendosi të ndihmoj Alën dhe gjyshen e saj. Ajo filloi të vizitoj shpesht të kaloj fundjavat me ta dhe të kujdese për kopshtin e tyre. Laura gjithashtu e qoj Alën në terapi. Pastaj një dit një ide shkëlqyer i erdhi në mendje Laurës. Ajo vendosi të organizoj një ekspozitë fotografive që kishte bërë në kopshtin e Alës dhe eftoi atë të këndoj në hapjen e ngjarjes me kitarë. Gjatë ekspozitës e Laurës, fotografitë të rrhoqen vëmendjen e një biznesmeni të pasur dhe ajo ofroi asaj një kontratë $70,000 për të fotografuar shtëpinë e tij luksoze dhe familjen. Laura ishte tetë e lumtur dhe këtu gjërat filluan vetëm të përmirësoheshin për Laurën dhe Alën. Mësuesja e këndimit të Alës u prek nga zëri i saj mrekullueshëm dhe i ofroi mundësinë të regjistroj këngë për performancën e tyre në shkollën me ndihmën e Laurës. 10 vjet nga ajo ditë, Ala ende nuk ngopet duke falendëruar Laurën. Ajo tani është një këngëtare suksesshme lokale dhe gjyshi i saj, i cili është shumë i shëndetshëm, i ndjek të gjitha koncertet e saj. Në disa mënyra, Laura dhe Ala ndihmuan njëra tjetrën të rriteshin dhe të shëroheshin. Ala u largua nga dhimbja në të cilën kishte jetuar që nga humbja e prindërve dhe puna dhe të bëhej një këngëtare suksesshme, ndërsa Laura ja doli të arrijë sukses me fotografitë e saj. E pra miq, kjo është historia që sollëm për ju sot. Mos harroni të bëni subscribe kanalin ton dhe të pëlqeni video që sjellim çdo ditë për ju.